Granaria. Na tabartete, granaria, este per Allahun, per te derguar te ti, dhe per besimtarët, por hipokritët nuk e din. Surja Munafikun, ajeti 8. Njeriu besimtar është i nderuar dhe i respektuar fal besimit të tij në një Zot dhe në jetën në botën tjetër. Ky privilegj është posaçërisht për besimtarin dhe jo për jo besimtarin. Dhe sipas këtij komentimi, jo besimtari nuk mund ta gëzojë kurrë këtë të mirë të Zotit. Ky ajet pisnik është një përgjigje ndaj mendimit të gabuar që disa njerëz kanë se me anë të pasurisë dhe të oficeve të tjera materiale mund të arrijnë nderimin dhe respektin. E vetmja rrugë për të arritur nderimin dhe respektin e Zotit është që besimi, siguria dhe nderi i shpirtit të kërkohet te feja, dhe për këtë shkak vëmëre se të dashurit e Zotit nderin e shpirtit të tyre e ruanin si ndonjë margaritar, shumë të çmuar dhe asnjëherë nuk e bënin fli për pasuri. Miqt e vërtet të Zotit përmbahen nga çdo akt i cili vë në pikpyetje nderin e tyre dhe qëndrojnë si mal i patundur përballë fatkeqësive të jetës, të cilat i quajnë të caktuara nga Zoti, duke duruar dhe rezistuar ndaj tyre që të mos humbasin nderin e vetvetes dhe të mos bien robër të ndryshimeve të kohës. Ndoshta mirësia dhe begatia më e madhe e Zotit duhet konsideruar nderimi dhe respektimi i vetvetes nëpërmjet të cilave vihet në provë besimi. Ishte mbrojtja e nderit arsyeja që krye martiri, paqja qoftë mbi të, me shokët e tij besnik e shpallën xhihadin Jezidit, që ishte po ai nderi i islamit që rrezatonte fenë tonë të pastër. Madhështia e besimtarit lidhet me madhështinë e Zotit nëpërmjet besimit dhe cënimi i saj në çdo mënyrë thyen dinjitetin dhe madhështinë e Zotit. Një gjë e tillë është e ndaluar rrëfësisht. O Zot, na fal neve nderin e besimit dhe qëndrueshmërinë në të. Amin, o Zot i botëve.